Vendin e zëvëndës kryeministrit për reforma, si që tha kryeministri Zaev, do e ruaj për aliancën e shqiptarve, për kundër mendim të Selës se bët fjalë për një ministri formale, e cila është krijuar me qëllim që ai të largohet nga qeveria. Kryeministri pohon se kjo është një post serioz, duke mos përjashtuar mundësin që në të ardhmen të merret vesh me Selën. Ne kjo quam za aliancës albancit të nëstët. I kjo quam. Vendin për ruaj për aliancën për shqiptar do ta ruaj. Alianca për shqiptarët është partiere. I kemi dhënë një vend shumë të rëndësishëm. Në kryetari i reformave do koordinoj madje dhe punën e Zaevit. Do koordinoj Ministrinë e Drejtësisë, Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Ministrinë e Çështjeve Evropiane. Suksesi i reformave kësaj partie do t'i jap një bazë të përparuar në pozitën e saj. Pasi që e morën propozimin e Zaevit, funksionarët e aliancës ja dorëzuan dorëheqjen e tyre. Këto vende të zbrasta, siç tha Zaev, do plotëson kuadrot e partive më të vogla. Zjatin Sela par dje në televizionin 21, po i se ka qenë i përzën nga qeveria. Ja, për deklaratat tipit që po bëjmë një ministri tani, zëvendës kryeministër për reforma, që se shojmë kund, apo, që i bje që qenë ka gatuar vetëm për ne, ta mamë si që cilësova unë. Dhe vetë kjo qasje të cilën e kishtet, bëndet kuptosh që ato donin që ne të largohen nga qeveria. Kanë kalkuluar me temperamentin. Edhe pse Alianca për Shqiptarët doli nga koalicioni qeveritar, si pas Selës, deputetët e ti në kuvend do përkrajnë ligjet që janë në interes të shtetit.